un kërkoj dosjen komplete të babaitim. Elantëprisë në të ftohtë e nuk i bën skaner, është ky denoncimi që bën në media nga spitali infektiv në Tiranë, vajzat e Rifat Lalos, vëllai të ish deputetit të PD-s Vili Minarulli, njëkohësisht ish ambasadori i Shqipërisë në Austri. Teksa akuzuan për mungesë shërbimi stafin e spitalit infektiv, ato thanë se kanë kërkuar që ta dërgonin në një spital tjetër. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza që sqaroi se pacientit Rifat Lalo i janë kryer të gjitha shërbimet e nevojshme, por për fat të keq ai nuk ja doli dot për shkak të gjendjes së rënduar të mushkrive në momentin e mbërritjes së tij në spital. I është bërë skaneri në orën 17:15, është komunikuar menjëherë pas realizimit të skanerit me familjarët, duke u shpjeguar gjendjen tepër të rëndë, si në aspektin klinik e ashtu edhe në atë imazherik. Gjendja e pacientit ka vijuar të jetë rënduar ndërkohë që ka qenë gjatë gjithkohës në oksigjenoterapi, sipas rekomandimeve edhe të mjekëve reanimator. Në reagimin e spitalit thuhet se mjekja roje dhe kuruese doktoresh Migena Qato ka komunikuar me vajzat çdo 15 minuta, ndërsa në fund që sutohet poshtë çdo insinuat për mungesë shërbimi. Po gjatë ditës së sotme një tjetër qytetare ka denoncuar humbjen e sendeve personale të babait të saj, që ishte shtruar në spitalin infektiv para 3 ditësh. Kan çuar nga dje nga infektivi e kanë çuar ke COVID-3-shi, ke COVID-3-shi më dhanë vetëm varset. I babi kishte portofolin, më tha e kanë portofolin me lekëta, edhe dje erdha me i marë, ajo nuk mi dha, sepse shoqja tha nuk ke kartën e identitetit. Kurse tani thot i ka marë goca, i thot atyra atje, unë si ka marë dje, tani portofoli dhe unë azën. Me kë keni folur? Pas denoncimit të qytetares në polici dhe apelit të bërë në media, stafi infektivit ja ktheu sendet të mbështjella me një qese ku lexohej e rrezikshme për shkak të kontaminimit me virusin vdekjeprurës. Tani? Ima i qitën. Pas denoncimit në media? Po, në media dhe në polici e bëra. Sa ishte portofoli me lek, edhe unaza. Asi gjësë, më tha nuk. Asi gjësë, më tha. Meri, tha, ja ku i ke sendet. Spitalet COVID në kryeqytet janë thuajse të ezauruar në shtretër, ndërsa urgjencat vijojnë çdo ditë të sillin pacientë të prekur nga virusi që ka nevojë për hospitalizim.